çfarë po ndodh me Luizin, anullohen sërish koncertet e tij. Fansat të irrituar dhe të mërzitur duke tashmë se po protestojnë dhe kontestojnë të gjithë vendimin që ai ka marrë. Anullohet një tjetër koncert i Luizelit dhe ky ishte mjaft i papritur, madje askush nuk e ka arritur ta kuptojë arsyen pse kjo ndodhi, por ata më shumë mërziten për faktin se Luizeli është shumë afër dhe pranë fansave të tij dhe nuk i pëlqen fakti se si ata mund të anullojnë diçka kur të gjithë mezi e presin. Mos vallë, Luizi është ende shumë i komanduar dhe nuk po di më tashmë se si të veproj. Të gjithë duan një shpjegim të dinë se çfarë ndodh me kontratat që Luizeli ka firmosur.